Shikues ndëruar televizorë shqiptar të Amerikës, ju përshëndes. Jemi në një emision informativ. Un kam ftuar kryetarin e grupit organizativ në komunitetin e Michiganit, që është për organizimin e 505 vjetorit të ndarjes nga jeta të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, zotin Domndo Gjergji. Domndo, mirë se keni ardhur. Mirë se u ngjet. Është me shumë interes, pasi komuniteti shqiptar tashmë e din që ditën e premtë, shtundën e diel, janë aktivitetet kryesore të komunitetit shqiptar, do thosha edhe çelja e vitit, sepse do të kemi edhe aktivitete të tjera që do të bëhen edhe nga grupi organizator, por edhe nga individ, institucione të ndryshme kushtuar për kujtimit të figurës të madhe të atletit të Krishtit, heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, pasi ai ishte, si thoni juve, keni thoni një fjalë të bukur, ati i kombit shqiptar, është shumë e vënd ajo. Mendoj që t'japim një informacion më të holësishëm, me qëllim për të komunikuar ju me shikuesit, pasi duhet të keni informacion më intim që secili ta gjej veten në çdo aktivitet, se jo të gjithë komuniteti mund të vijë, sepse s'ka mundësi, edhe për arsye të vendeve, por i Parahausi ka një ambient të gjerë, edhe është dita letrare që bëhet ditën e premte. Mund të flasim për ditën e premte, çfarë do të ketë në këtë aktivitet? Mirë sa të fjalën hapja, edhe pse një hapje ka qenë më përpara me ato të sportit, por kur ta kësh kjo thelbi, të tri ditë janë thelbi i aktiviteteve tona këtu në Michigan i komunitetit tonë, për këtë ngjarje më të madhe të historisë kisha me qujtë. Pse, unë si kom qenë si gjimnazist, kur ka qenë 500 vjetori i vdekjes. Tashno 550 vjetori i kalimit ati për ishte jetës një jetën tjetër, heroi ton, ato që e thash ati kombit, e thot Abbas Ermeni, e kom gjetë këtë frazë, e kjo është shumë e vërtetë. A i thot, qka kishte me qenë Macedonia, që e kom thonë duke në studio në juj, Macedonia vjetër pa Aleksandrin e Madhë, qka do t'ishte Roma e vjetër pa Julj Cezarin, qka do t'ishte, thot, Shqibia jonë pa Gjergj Kastriotin Skënderbeut. Por tash përshkojmë, qka do të tregojmë, qka do të paracesim, qka do të shpallosim këto tri dit. E premte, 26, është në Imperial House, mbrëmja letrare, që ora letrare e madhe. Kjo është edicioni i 13 që e bën Pjetër Jakë me grupin e vetë letrarë. Kanë me qenë poetë, shkrimtarë, edhe tema bosht është Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Poezi, prozë, sigurisht kanë me qenë edhe musafir të ndërum, ligjerusi tonë, akademike, profesor, për me zbukuru këtë natë. Ajo natë është në ora 7 në mbrëmje, ka me qenë i koktel, i vogël, i mirë. Kemi me pas një ushqim shpirtënor. Unë e 2-3 herë kom marë, bili kanë lutë kur e ndonë prizve fetarë një dhuratë, një mirë njohje, kom marë pjesë e kom lutë një lutje, e një prej aty në ke brillantë. Me ledzimin e disa një prozës të i, më thot nuk kum pa kur që edhe të bimet letrare mu ba me lutje. Me lutje është gjithë shka mirë mu ba. Prandaj aty poetet tonë, shkrimtarët tonë, kryusit tonë, në Imperial House, prej orës 7 dhe rritikun ka ora 10, ka me qenë këj program artistik, letrar, kulturor, edhe një freskim me pije, me ushqime, ashtu që i ka hije një të bimi t'ilë. Hyrja a falas, kush o interesu me dhe trita dhe djelë tri, vajzat treja dhe tjerë, se na jemi, si shqiptar, jemi me shpirt poetën. Me një gju këto kreatyra që ju ka dhënë Zoti këtë talent të poezisë, shkrimit, të prozës, të letërsisë, tonë aqës bukër Shqipe. Falem dhe, domno, dita e dytë është simpoziumi që bëhet në kishën e zonjës pajtore, në kishën që juve ndrejtoni. Mund asë një pak informacione me hëllësi? Dita e dytë është simpoziumi, edhe simpoziumi është, si me thënë, thelbi, se vinë i kemi 10-12 ligjerus, akademik, profesor, historian,
njerëz të letrave shqipe të fort, shkëlqyshëm. Bile më kanë thonë, kanë thirë disa, thotë kuj ke mujt mi marë gjitha ta koloset. Thonë, këta ne kanë sugjeru, ne i kemi lypë pe i Shqipnis, pe i Kosovës, kemi pyt njerëz intelektual, kush kishte me qenë i mirë se ardhën ashtu për me mujt, këtë festim, këtë simpozium, të bojmë misa më të mirë. Dhe i kemi zjedhë, i pashtu i këni dhënë emnat, kush kanë me qenë, kush kanë me ligjërue, të shtunën pra fillon në ora 10. Mas pari me përshëndetje, së është ashtu, në hymje e bojune, në fillim, zotni e Krembardha e bon si konsullin derit një përshëndetje, ambasadoria e Shqipnis, në Washington e bon një përshëndetje, edhe nëse keme pasat dhe tjerë njerës, përshëndetje shkurta. Mande jënë ligjeratat, ligjeratat cilat do në i kanë qu, e do t'ju kërkojmë që me njëherë mandej sa ma shpejt me përgatit botimin. Fillon në ora 10, deri ka ora 1. Pre orës 1 deri në ora 2, ka me qenë një, jo koktel, a një është drejt, e kanë përgatit kisha jonë, njështë e kishës tonë, gratë, tjertë, aktivista, ka me pas pije, ka me pas edhe një orë pushim, edhe ushqim, edhe biseda, prej orës 2, deri në ora 4 ose 5, kjo është ajo kohë që kemi në disponim, do tjetë vazhdim i simpoziumit. E, kjo është, kisha me iftu gjithë, marë me marë pjesë, kush mundët, kush o interesum, kush ka kohën, se edhe njerëzit punojnë, drejka ka me qenë e mirë, por ushimi maj madhë është, kur i shef gjithë të njerëz, të gjitha trevave, Shqipnis 4, Kosovës 3, Macedonis njës, Mali Zi, të diasporës të New Yorkut, Arbresh, Arbreshet nuk kanë me në mungu pak, po jo, ashtu, e në kanë thonë, në kanë quë 4-5 profesorë në universitetin, Palermo, në Romë, Krijus, të më thaj, të letërsis, Shqipe, në kanë quë edhe punimet, nuk mujmë gjithë me ardhë, nuk mujmë asna, gjithë me iftuë se jënë edhe shpenzimet, edhe kryusi të antë të detroitit, përëndej, kjo është një rast, kjo është një fest, kjo është një fest, kjo është një datë unike në historinë tonë, e brezit tonë. Jemi të bashkum qendrat fetare, jemi të bashkum gjitha shoqatat, nuk ka ma na duhet të mësohemi si të i kalojmë dalimet, si të i kalojmë kufizimet, kufit, mu blokue, une si kish në vetja, i tjetëri si kish në vetja, gjamia, teqe, shoqatat. Jemi një kombë, jemi një popull, jemi një trumë, jemi vlazën e motra. Kjo ka me qenë pra dita e dytë. Edhe ditën e tretë është mbrëmja gala që i kushtohet figurës të heroi Tom Domtar, Gjergj Kasjo Skënderbeut. Cili është programi kështu në vijat përgjithshme? Është edilja që është feste për neve katolikë, se për të kreshtën edilja, dita zotë e dita fest, edhe i kemi meshtë, meshtë kemi mulutë, e s'ka nevojnë gjërshka sëlloti në mulutë, që ajo është shajtë, por lutëmi për tonë njerëzi që kanë dhonë kontributin e vetë, njerëzën e vetë, jetën e vetë, dhe gjakun të u sakrifiku, punën, për kombin tonë, për poplin tonë, për që kanë kriju historinë tonë, i kujtojmë gjithë, i bojmë lutët, i kushtojmë meshën, 10 ora, 12 ora, 12 gjithë të dy kishat. Ma dhe në ora 3, shkojmë të shenë polis atjo busi edhe sala që e bojnë emrin e Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në ora 3, shkojmë para busit, i vejmë 2 kunora, venë kunorën ambasada Shqipnis, dhe një kunorë tjetër komuniteti yjnë, gjithë komuniteti, ne mëndë gjithë komuniteti. Mandej është, si e thëtë ju, darka, solemne, gala, ma njohëtuna, që në shqiptarët dhe gjithë kune bojnë darkat. Darka është me gjitha, me pije, me ushime, me një program adapt për këtë fest, për këtë nxari, për këtë datë, për këtë herojt tonë, babën e kombi tonë, të historisë tonë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ky ne në unison, ky ne në bashkon, ky është i gjithve. Edhe kisha mi lutë gjithë kush munden, kanë me metë te për të kënaqën me gjitha këto programet.
të trijat janë të veçanta. Kanë shijen e vetë, kanë peshen e vetë, kanë rëndësinë e vetë, kanë specifikat e veta. Kjo ka me zgjatë diri ku në ora 10, 11, 12, jemi të lirë, edhe me pi, edhe me bisedu. Kanë me ndigjua dhe aty, ligjeratet mërkullushme, mos por japëm një bosht ligjeratën ka me pasë plumë gjufi. Ashtë një historian, kalibrit të nalt të historisë. A i ka me dhënë një ligjeratë, që më thënë mësë pari një shqimë shpirtënorë. Përshëndetjet kanë herë jënë shumë të rëndësishme, jënë shumë se delë pe zemrës kush në i drejtonë ato përshëndetje. Më dhe i pika muzikore, pika kështu të filmit, a nëtë ka me qenë kështu, kejtë e gërshetume, me ardhë, me muzikë, me gjënë shpirtënore, me vlerat tjerë sa koshme që i kemi, në dhe si komë si i kemi, në dhimi i bon gjonët e vogla, mi bon shumë dhajat bukura, mi u dhoni vletë të tashme. Por që do mos kure kemi tash një kolosë matë modhen të historisë, që vetëm tonë, të historisë 2000 vjeqare, atëre nuk në mbetë tjetër posë, mi iftu gjithë kush mund me ardhë, ka me në qëndarë, ka mirë, ka me përritu gjonët që se rohën kur. Iftoj gjithë shqiptarë, kush mundën, kush ka dëshirë, kush e njën vetën se dënë me marë pjesën këtë nxarje 550 vjetorit, janë të mirë se ardhën, jo vetën të mirë se ardhën, por të lutën që me ardhën më gëzua gjithë bashku, si vlasën dhe si motra, të kristen, ortodoks, musliman, bektashian, na jemi një. Edhe mas kësaja tëre, nuk kemi me pas brenga shpirtënore. Kjo është një gjanë që do të shpallosim aj njeri malë, e kombi yën që me shekuj ka liftue për përmërësi, për liri, për drejtat si kombi pas. Në edhi me një thani, në herë e kom pasan me një vorrim, Luigi Guraku që ka thani edhe në nësundimin, otomana kemi pas me hangre me pi, po se kemi pas dignitetin e kombit, qka do të ishim nëse do të kishim kombit. Qka do të ishim nëse nuk do të kishim Shqipni në amë, mas pari si shtetë. Më ndhej që erdhe dhe Kosova. Mos të ishte Shqipnia, sa e thote konga bukur, pa Shqipni në s'ka Kosovë, pa Kosovë në s'ka Shqipni. Bashkomi gjithë trojet. Duhet bashkimi shpirtënor me qenë, por nuk ke bashkimi shpirtënor, jetojmë në njëni pranë tjetërit. Bashkimi shpirtënor, e kjo është një rast, një fes, një datë, një nxarje që në thirë gjithëve të bashkomi, të kërmëtojmë, gëzohëmi edhe të falenderojmë edhe Zotin për gjithë njerëzit, për kë njerit malë, e kësi si kolosi, po thuj kolosa si gjesh kastrioti, jo nështë të ati nivellit që aji e boni historia a kriaj, por në kemi kolosa të janë zakonë shumë gjitha etapat e historisë. Njerës mëlajt kumbit, njerës mëlajt kishës, njerës mëlajt fejës, njerës mëlajt kulturës. Na jemi një popull i shkëllqyshëm i mrekullushëm. Edhe së në mesët tjetër, po sa nërë mirë thonë, mirë se vini në këto tri nxarje, këto tri ditë kushtu me 550 vjetorit të babës tonë të kumbit, atit të kumbit tonë Gjergj Kastrioti të Skënderbet. Dhe gjithë ju farindrojmë që në ndigjoni e që do të vini, edhe ata që nuk do të mund me ardhë, jënë bashku me neve, këtë fejtë, gjithë jemi të bashku. E Zotit në bekoj, e Zotit të ruj, gjithë kun kombin ton dhe poplin ton. Domno, falemderit, ju e thatë bukur, mirë është që të gjithë marim pjesë e këto aktivitetet, sepse është një kujtimi mirë për se cilin, por ata që nuk kanë mundësi të vinë, televizorin shqiptarët Amerikës do të japë mundësin që të ndjekin këto aktivitete në përmjet programeve tona të plota. Shikues të nderuar, duke falenderuar domnohon për informacionin solli për këto aktivitete, ju falenderoj për vëmendjen dhe mirë të takofshim në aktivitete të tjera të komitetit ton këtu në Michigan dhe më gjerë. Mirupafshim, falenderoj domnohon. Faleminderit qofsh.